Përshëndetje miq, mirë se erdhët në kanalin ton. Tani do bëjmë një slime dhe do vazhdojmë me produktet janë shaving cream, Vinovil dhe acid borik. që kemi hedhur atë Që kemi hedhur tek ngjitse. Ja, ku e kemi do thot? Tu. Ja. Mos të dukemi si gënjeshtare, po që nuk jemi. Ja. Vazhdojmë tani hedhim ngjitsin. Tani këtë ngjitsin do e ndajmë në dy pjesë sepse është shumë. Vazhdojmë e ndajmë. Fillimisht e para do ta hedhi shoqajon. Shoqejnë me ndryshës, pse është më e vogël, edhe ka të drejtën e fjalës. Kemi hedhur tani jemi ullur tek dhoma ime dhe po bëjmë video në slime-it ton. Do bëjmë dhe shumë video të tjera. Çfarë kemi në çantën time, për shembull me kërcimet tona. Do vazhdojmë të bëjmë sa më shumë video, më falni. Dhe edhe nëse ju dëshironi. Ngjitsi ka një herë të rëndë, por do e durojmë, sepse do bëhet diçka shumë e bukur, pastaj dhe i mirë. Dhe shumë anti-stres. Çpuç. Unë tani do i hedh acid borik. Kardi koha. Po. A vësh më sështysh. Tani do e përzi. Si tani? Ja, vazhdojmë ta përsëri nga që kemi hedhur. Mbyllim sepse acid mund të borik. Kemi produktet që kemi hedhur tani. Dhe bombë. Okej. Dhe tani po pim gjë. Slime-in. Këtu kam lënë lule shtrydhje, do thot nga to Amita. po, nga to të mëdha. Dhe kam dhe qumësh kam hedhur në të dhe shumë Mirë. Vazhdoj me përzije. Ka dhe shoqja ime se mos kujtoj se kam. E kisha fshehur thellë. Po. Bënim ca prova duke bërë slime me shampo, por nuk na doli fare. Hedhëm shumë produkte, por nuk na doli. Nuk funksionon. Fatkeqësisht. Sepse jam gënjeshtra. Po. Sepse acid borik, white grail dhe shaving cream nuk funksionon slime. Jo si gjërojmë të gjë. Jo vetëm unë, por edhe të tërë shikuesi, ndjekësit e tjera, po... Unë tani do i hedh shaving cream. Fillimisht e tundit, sepse mera të tre masën e trash. Tani do hedhë dhe unë. Urdhëro. Ja, tani kemi hedhur Shaving cream. cream dhe do e përsijemi. Shiko se të ka dalua. Dhe me bazë se do na dalin diçka shumë e mirë. Apo më del që tani shife. Edhe mua. Shife. Ja, zonja dhe zotrin, dhe doli slime-i që ne donim të ta kishim. Pastaj do e marrë të los pak me të në dorë, por jo tani. Sepse duhet përzier pak. Ja dhe slime u bë. Jam. Sepse sa edhe shaving cream, nuk e di, por çdo gjë ndryshon dhe lona e shtresa e butë, si çam çakime. Unë tani do los me të. Tani ja, ku është? Dhe është shumë e mirë. Ja.
slime po është akoma në procesin e përzierjes. Edhe unë aty e kam, por është bërë shumë i mirë. Jashtë mase i mirë. Kemi bërë pak, por do vazhdo të bëjmë. Apo jo? Të bëjmë prapë, sepse ne vetëm kaq pak kemi shpenzuar gjithë, sepse kjo është shumë i madh dhe i mirë dhe i lirë në treg. E kam bler tek Tegu, Dhe Jumbo, ja. po. Dhe janë do thotë të lirë, kam bler 500 lekë. Nuk thotë se është ndonjë kurse di çfarë, kurse këtu tek lagja ime kam sa ky. Ky kushton vetëm 800 lekë dhe krahasoni këtë para këtij është katastrofë. Shumë i vogël, shumë. Dhe bën 800 lekë, imagjino. Po di se si mua po më gjithë pa ky. Unë do ja bëj kështu. U bë slime. Unë e hodha shumë herë këtë. Do vazhdoj ta përzijej kështu. Nëse mua më s'më del do prao. Ty t'ka dalë që tani? Po. Nuk ka trauma. Mua jo tani. Po që është shumë i fortë. Po? Si ke hedhur shumë. Sorry. Aksidente të vogla. Shikoni, nëse se nuk duket. E dëgjoni? Kuq. Mua më ngjite. Unë do e vull dhe njerë ta përzije. Normalisht ai tani Apo do i bashkojmë. si Ti bashkojmë më mirë. Okej? a thua? Po. Ke pritë të haptimin? S'ka gjë më sa. Vendose. Me mua. Ashtu ta përzje. Shumë. Dhe ndërkohë që mos u ko, Vazhdo ti me tënde. Për slime-in e dytë. Na vikesh slime-in e ndalën në këtë ngjyrë, po për momentin të kim, sepse është shumë vonë dhe s'kemi marrë ngjyrues. Po, është e vërtet. Është edhe ngjyra e shaving cream dhe ka një shumë të mirë, nuk e di pse. Dhe atë slime-in pasi shoqja ime do ta përzij, do ta vendosi aty dhe do isi për sy. Edhe po vazhdoj të përzjedhë në vilin që ka hedhur. është për pëngjitëm. Ta shumë ndiqëm. Por ama mua më pëlqen. Sepse pasi të luajmë pak me të, do Por nuk kam vjetë të luaj me të. më falni pak përsëri sepse është kjo koha e gripit edhe jemi në sëmundje të. Mua s'më ka zënë. Më shpëtova nga i. Po mos i ke shumë acidorit që të ndës? Jo. Ke unë të në videri acidorit. Vetëm pak sa për sy. Dhe tani tavolin. Tavolin do thot. E qka që kemi marrë? Johnny Coach. Ke po lë këtë këtu tani. Do vazhdoj në slide. Më ka ngelur ca slime në përduar. Normale. Se po të lozësh me të ndodhin këto gjëra. Por ama do bëhet.
Tani unë do vazhdoj të bëj pjesën time. Unë i shtova ka shaving cream, nëse si duket, se kam bërë kështu. Ose do shumë një kam pjetur shumë që kri. Base, edhe ndodhin të gabimin. Shife. Tani unë do I hef dita. Oh my goodness. U bën. Pa mbyllim sepse mund të na derve. Mund të na derdhet ose mund të na fahet, sepse nuk munden të rrim dot pas live. Pa. Natë. Ose të shkoj nesër me do blej nga fas. Jo slime, gjitas. Unë tani do e përzije. Ja, ku është? Të gjena shikoj pak të e lau tastin. Ua, sa e mirë. Dhe jo dhe shumë shumë. Në gjithme. Ke e bërë slime-in. Është kjo këtu. Bashkoj. Tani këto do I bashkoj. Dua të los me të sepse Okej, po e la. është I ngjitshëm kur e merr në duar. Nuk e di pse ndodhin këto raste, por që nuk është se ne ndodhin vetëm neve, por të tërë youtuberëve që hedhin në slime në për kanalet e tyre ose në YouTube që të shohin ne ose të tjerët. Oh my goodness. Unë gjitë, në shpiti. Tani do I jep acid borik. Unë gjitë. I pëlqen modelin që kam bërë sot. Do thot nuk I kam kapur të gjitha flokët këtu. E kur kam pjesën tjetër, ja kam këto që kam kapur, ja. Besoj se jo pëlqen. Shumë cute. Ja. Okej, vazhdoj unë pra. I gjera në gjithë. Të gjithë. Shpestin të bërë nga ngatë. Kam punuar në beton. Do të hedhë shumë që t'jeve dhe pak shërin. Ajo do shumë që të lozësh me ta, por është mirë që ti të vazhdo të lozësh me ta, po të dhe bëj kyqin. Më fali për zhurmën që po bëj. Më për shumë të vogël të ta bëjmë edhe në. Tani hedh shaving cream. La la. Kjo është firma. Është shumë e njohur. Edhe që nuk është shumë e shtrenjtë. Dhe ka shumë, është dhe vleshme ta marrësh. Ne kemi marrë 2 javësh të kemi marrë, apo jo? Si? Për 2 javësh? Jo. Kur? Më shumë. 4 javë për përse. Ja. Sorry. Janë ngjyra që ka shkuma, dhe ashtu bëhet dhe slime. Ja, po vazhdon të bëhet, do më bëhet shumë qefi ajo nëse ajo bëhet jo e ngjitshme dhe aq sa ishte e ngjitshme. Jo. Si mu vlit në për këtë. Okej, më bëhet qefi dhe se do bëhet. Okej. Du mësit shumë. A më shtyp. Po jo nuk du me I hetë shumë.
Unë tani do los me të. Oh my god. Puç. Ta rregullojmë telefonin një sekundë që të duket edhe slime. Ja. Oh, shumë good. Por, e duhet pak kështu. Ose, unë të bëj kështu.